ndeshje me të vërtet shumë mirë sot, kemi fituar bindshëm ndaj Partizanit. Partizani ka qenë që në fillim të kampionatit rivalja jonë kryesor, unë për vete kam qenë pjesë e Partizanit edhe ka qenë një ndeshje shumë emocionuese për mua, por tifozët më kanë bërë shumë të lehtë me thonë realitetin. Gjithmonë këtu në Vlorë më kanë bërë shumë të lehtë lojën time edhe të ekipit. Janë një suport të shkëlqyer. Do të tentoni ndoshta titullin e kampionit që ndesh në rast në Tiranë apo do të kërkoni të ndihmë këtu në Vlorë? Ne nuk besoj se bëjmë kështu manovra që të lejmë ndeshjen. Në qovë se është për të fitu, normalisht dhe të fitojmë në Tirana. E diskutohet, trofeju ka përtarë në Vlorë. Kështu që pa tjetë e të ta luftojmë. Ma e lehtë është në Vlorë, e diskutohet, po që... Sukses! Shumë faleminderit!